Faleminderit, Zoti Kryetar. Zoti Balla, a njëra anë thoni që ata që ishin këtu që sot kanë dan rrugë, nuk donin që të votonin refugjatët, emigrantët, shqiptarët janë jashtë këtij veni. Nga ana tjetër, nga tre herë në ditë i bëni thirrje si hoxha në zan, që hajdeni se pa ju nuk e bëjmë dot. Për çfarë i doni që të mos votojnë emigrantët? Për çfarë i doni që të mos votojnë emigrantët? Se këtu i pas këtij pas 6 vjet, dhe ata nuk pas kanë dashur që të votojnë emigrantët. Tash ju jeni hipokrit kërkesën që thoni që ne kemi qenë të votojnë emigrantët. Ju si pse? Ne ju themi që dakord, do ta votojmë që të votojnë emigrantët ne këtej. Ju thoni ju dakord, po ne kemi qenë ata që nuk duan që të votojnë emigrantët. Kjo është tallje me qytetarët shqiptar. Dhe ndryshimet që propozon ose Beo Diri janë buzkuqe dhe botoks të i trupi me kancer. Tu është hap kancer gjitha ne, ti du të qënë të këparukjeria, ti arrullojmë që i kokën, ti bëjmë të frujmë buzët. Jo, kancer e sistemi, le e botoksin, ta ulan. Do t'i votojmë ata, sy mëllë, nuk i lezoj fara, që a thotë ose bejat. Mosketët, mosket militant partije, mosket muskuj ku ti të votimit. Asë një ku numrohet. Bires Harxhoni, i gjysë kilometre nga ta Damjanit ke Unaza, dhe bleni makineri, ti numroj makineria, me numrim elektronik. Jo 2 kilometre të Unazës, se aqë bëhen për 30 pas zgjedhje. Por ne duhet vëjmë gishtin plakë, kush është gishtin plakë? Gishtin plakë është ndryshimi i sistemit bastard të 2008-ës. Dhe kriza reale sot është kriza artificiale e ati sistemi. Nuk e prishë do të si ju të dyrun të votoni 120 veta me 0, 2016, të shi vini vërdal e thoni hajtë bëjmë buskuqe ke kodit zgjedhore. Ju faleminderit.